Nusret e Lohaj nga fshati Mirash i komunës së Ferizajt, e cila deri tani jetonte në kushte të vështira, nga sot jetën do ta vazhdojnë në shtëpinë e re, të ndërtuar nga komuna e Ferizajt dhe nga donatorët, të cilët mjetet e tyre i dhuruan në galambrëmjen e organizuar në Ferizaj. Ajo u shpreh falënderuese ndaj të gjithë atyre që kontribuan në ndërtimin e shtëpisë së saj. Allah i shpërblet, ku shumë në vëpëritima. Kushtet janë kanë në mësatare, po dhe jo bashkë të mira. Shtëpisë re, sot ju gëzua edhe familja triantarëshe e Gjelil Hamitit nga apo ky fshat. Shumë mirë i me këdashën, pikin njëti edhe kryetarët që ka marrua parë minesë për ti shumë edhe pikin njërit për tonëve punëtorëve. Inaugurimin e këtyre dy shtëpive e bëri kryetari i komunës Muarrem Sfarça së bashku me donator. Kryetari Sfarça theksoi se komuna e Ferizajt është duke kontribuar që ta reduktoj numrin e familjeve të pastreha. Siç po shehni sot jemi në inaugurimin e njërës nga shtëpit që është ndërtuar përmes mjeteve për ndërtimin e shtëpive nga buxheti komunës Ferizajt në bashkëpunim me donatorët, ata që kanë qenë pjesë e galambrëmjes dhe njerëzit zemërzgjerë që kanë ndihmuar këtë aksion edhe nga diaspora. Këto me neve është edhe Gafur Sulejmani nga klubi Kosova 89 nga Bielefeldi, që në bashkëpunim me bashkëdhëtarët tonë që punojnë dhe veprojnë në atë pjesë, janë bërë pjesë e këtij aksioni duke dhuruar 8000 euro për dy shtëpi, 8500 për dy shtëpi, të cilat një pjesë i kemi destinuar për këtë, sipas përzgjedhjes tyre që është bërë me shart, edhe një pjesë të mjeteve kemi për një tjetër përfitues. Njëri nga donatorët, Gjyner Nuredini, tha se do vazhdoj të ndihmoj familjet në nevojë dhe kërkoj që të njëjtën të bëjnë edhe bizneset e tjera. Më spore, falënderoj Zotin që më ka dhënë këtë mundësi me bë një ndihmë, shumë njerëz që kur është agjevat. Kthina i uroj shpijën e re, shollë gëzon me djalë dhe shoqë e vet. Faleminderit. Edhe i kisha për lutë gjithë ai që ka mundësi me investuar, në të investojnë se ja shpërblen Zoti më shumë herë më tepër. Nga fundet e grumbulluara në galambrëmjen humanitare, deri më tani janë ndërtuar afër 30 shtëpi. Përzgjedhja e familjeve për ndërtimin e shtëpive është bërë nga një komision komunal.